Nga kjo ështun, Shqipria dhe Kisha Katolike ka dhe 38 martirët e saj. Nga Shkodra, qytet që lidhet pashmangshmërisht me historinë e klerit katolik shqiptar, mesha solemne i dha një tjetër gëzim mbar popullit shqiptar. Vendosim që të nderueshmit shërbetor të hyjit, Vincenc Prenushi, i urdhit të fretërve minor, arqipeshkë, dhe 37 shokve martir të kishës në Shqipëri, tani e tutje të quhen të lumë, dhe që të mund të kremtohet festa e tyre, në vendet dhe si pas regulave të caktuara prej së drejtës, me 5 nëntor, në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Papa Francesco. Mesha u kremtua nga i dërguari Papa Franceskut, prefekti i kongregatës për çështjet e shejtorve, kardinali Angelo Armato. E fjalën e tij, Armato theksoi se kjo vjen vetëm 2 muaj pas shejtërimit Nën Terezës, të cilën e quajti bijë të madhe të tokës shqiptare. Le sue prime parole sono state. Duke kujtuar bijtë e tyre martir, duhet të mbështjellin me mantelin e faljes ata që i kanë përndjekur, keq trajtuar dhe vrarë. Kjo është dhurata që Kisha Katolike i ban me gëzim dhe bindje popullit shqiptar, që të jetojë me shpirt të pajtuar bashkëtesën me vëllezrit. Pas disa ditësh, Papa Francesco do të krijoj kardinal Dom Ernest Simonin, meshtar i arqidiocezës së Shkodrës, mbi hetum për ndjekjes. Fjalet e ti të para kanë qenë: kjo dhurat e Atit të Shenjt është për mua një nëzitje e mëtejshme për të bërë mjet i shpëtimit të shpirtrave në emër të ti. Vetëm në Krishtin gjendet shpëtimi dhe sot bota ka ma shumë se kur nevoj për këtë lajmë. Shqipëria, vendi i Shqipeve, përveç Gjergj Kastriotit Skanderbeut, të quajtur Atleta Kristi nga Papa Kalisti i III, ka Nën Terezën e Kalkutës dhe të lumt martir të shekujt të kaluar, edhe heroj të tjerë të lavdishëm të fesë e të Tadheut, që përhapin në botë emrin e mirë të popullit shqiptar. Të lumt martir, lutuni për ne. Beati martiri, pregate për noi. Amen. Tashmë kjo tokë ka martirët e saj, që nuk janë vetëm të Shqipërisë, por të mbar katolikëve në të gjithë globin. Kjo ngjarje sublime solli në Shkodër edhe një herë tjetër ato emocione, ashtu si në vitin 1993, ku ky qytet do të priste Papa John Paulin e II, ndërkohë që sot nderon 38 martirët e Kishës Katolike. Quotannis celebrari possit.